2 gota çaj në ditë ju ndihmojnë të jetoni më gjatë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ata që pinë më shumë se 2 gota çaj në ditë, kanë gjasa të jetojnë më gjatë se ata që nuk pinë asnjë, sipas një studim të ri. Gjetjet të publikuara në Annals of Internal Medicine arritën në përfundimin se efektet pozitive duken të paprekura edhe nëse çaji pihet i zi, me qumësht, me sheqer. Temperatura që pihet ose nga variantet gjenetike që ndikojnë në shkallën me të cilën njerëzit metabolizojnë kafeinën. Studiuesit nga Instituti Kombëtar i Shëndetit përdorën të dhënat nga Biobank në Mbretërinë e Bashkuar, ku 85.5 milioni burrave dhe grave të moshës 40 deri në 69 vjeç raportuan se pinin rregullisht çaj. Nga ata, 89 thanë se pinin çaj të zi, raporton Skynes. Studimi u krye me një pyetësor të përgjigjur nga viti 2006 deri në 2010 dhe u ndoq për më shumë se një dekadë. U zbulua se krahasuar me ata që nuk pinë çaj, konsumi i rregullt i çajit të zi, çaji më i konsumuar në Evropë, u shoqërua me një reduktim modest prej 9 deri në 13 të vdekshmërisë gjatë 10 viteve në një moshë të mesme, veçanërisht për sa i përket sëmundjeve kardiovaskulare.